nderuar teleshikues të Saranda Televizion, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ për ditën e sotme. Së shpejti do të nisin punimet në rrugën Delvin Finiq dhe Kalas. Lajmi mirë. Nisin së shpejti me financim të buxhetit të shtetit punimet për rrugën e Kalasës dhe rrugën Delvin Finiq. Me ndërlidhjen e zonës fushëvëri Kalas Tacat me degëzimin e rrugës Kardik Delvin, lehtësohet qarkullimi jo vetëm i banorëve, por edhe i produkteve bujqësore dhe plektorale. Një fillim i mbar për 2021-shin me synim të ndisjen dhe turizmin e agroturizmit në këto zona të mrekullueshme. Shkruani një postim në Facebook Anila Denaj duke publikuar edhe fotografitë. Ministra e Financave Anila Denaj ka zhvilluar takime të ndryshme. Edhe pse një ditë e ftohtë mes janari, rrugët e qytetit të Delvinës takon njerëz që të ngrojnë zemrën, të rinj që më flasin për ndryshimin, punëtorë që urinë në kokë punëve të nisura, me të vjetër që gjithmonë të japin këshilla dhe mençuritë e duhura, të dëgjojnë me vëmendje dhe zonjat e papërtuara delvinjote, që në koqirasin aq mirë familjet e ja dalin edhe në ditë të vështira. Shkruani një postim Anila Denaj duke publikuar edhe fotografitë. Deputeti Alket Hyseni ka zhvilluar një takim së bashku me shtabin elektoral në Babare Xhep. Një biset me kryetarin e bashkisë Saranë dhe miqë në lagje Babare Xhepi, ju shprehe më njërës për mbështetjen e tyre të përhershme për Partinë Socialiste dhe kryeministin Edi Rama. Halli i tyre kryesor, regjistrimi i shesheve të ndërtimit dhe legalizimi i shtëpive po bëhet realitet pas 10 vitesh përpjekje e svaritjesh, përmirësimi i infrastrukturës rrugore, ndriçimi publik, furnizimi me energji elektrike, ndërtimi këndeve të lojrave për fëmijët e tjerë janë disa nga punët e bërë realitet apo për të bërë në vijim. Vota e tyre për Partinë Socialiste të vetme forcë që i bën realitet premtimet dhe mjeti për përmirësimin e jetesës, Partia Socialiste thot atë që bën dhe bën atë që thot. Shkruan një postim në Facebook deputeti Alket Hyseni gjatë takimit me banorëve që ka realizuar në lagjin Babare Xhepi në qytetin e Sarandës, duke publikuar edhe fotografitë. Le të ndjekim informacionet më të fundit lidhur me COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orë dhe fundit në vendin tonë ka rezultuar pozitiv 292 qytetarë. Rastet pozitive janë konfirmuar në këto bashki: 97 raste në Tiranë, 22 në Fier, 19 në Vlorë, 16 në Lushnjë, 11 në Durrës dhe Lezhë, 10 raste në Kamës, 9 raste në Elbasan, 8 në Berat, 7 në Kavaj, 6 në Shkodër, 5 në Tropoj, Saran, Delvin, Prenjas, 4 në Kulbin, Rogozhin, Mallakasër, Tepelem, Divjak, Kramsh, 3 raste në Kruj, Mirdit, Librash, Gjirokastër, Marsi e Madhe, Bulqiz, 2 raste në Matë, Përmet, Dibër, Kuqov, 1 rast në Korç, Has, Puk, Skrapar, Poliçan dhe Kërcyr. Në 24 orë dhe fundi janë shëruar 417 qytetarë. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtojnë 282 pacientë, 25 në terapi intensive, nga të cilët 6 pacientë janë të intubuar. Fatkesish me gjithë përpjekjet e mjekve, 4 qytetarë nuk e kanë fituar dot betejën dhe COVID-19. Ata janë një qytetar nga Durrësi, një nga Kavaja, një nga Rogozhina, një qytetar nga Mirdita të moshave 39 deri në 66 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale shpreh ngushëllime familjarëve. Tregtarët e mandarinave në Konisfole kanë zgjeruar tregun e tyre në Ukrainë, Çeki dhe Poloni. Nuk ka sasi të mos e besosh kur shikon këto punë mrekullueshme dhe kur dëgjon që agrumet tona ato të luginës së mandarinave kanë arritur të gjejnë tregje të larta si Polonia, Çekia dhe Ukraina. Bashkë me kryetarin e bashkisë Konisfol, Shuaj Beqiri, patëm një bisedë të ngrohtë me Fatmirin, i cili me krenarinë tregoi se si te kjo pikë bëhej grumbullimi për punimi e më pas përgatiteshin për eksport produkte me cilësi të lartë. E pak rëndësi ka nëse është skaj më jugori vendit apo zemra e tij, kudo mund të gjesh njerëz me vizion, punë të palodhur dhe durim, a arrin të zhvillojnë jo vetëm biznesin e tyre, por edhe të ndikmojnë ekonomitë e tjera familjare. Shkruani një postim në Facebook Anila Denaj duke publikuar edhe fotografitë. Dhe me
këtë lajmë erdhëm në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Bashkë miru pafshim në edicionin e radhës.